Përshëndetje Ministrisë Bashkëve, jemi në transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 10, ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Artisti i mbar popullit shqiptar, Mirushka Bashi, ka ndruar jetë në moshën 75 vjeçare. Artisti është ndarë nga jeta në orët e parë të mëngjesit, ndërsa prej disa ditësh ishte i intubuar dhe në gjendje të rëndë në spital. Aktori ka Bashi prej vitesh vonë nga një sëmundje rënd, ai është kuruar edhe në Turqi, por nuk ja doli dot. Lam të mirë artistit që mbajti gjallë brënda nesh, dashurin për artin dhe ngriti pesh salat, ku do performoj, ishte ngushëllimi për vdekjen e aktorit Mirushka Bashi nga kolegët e tij, art dashës dhe krerët më të lartë të shtetit e politikës. Ministri Brendshëm Balla miratoi urdhrin e posaçëm për vedeklarimin e gjithë punonjësve të policisë së shtetit, AMP-s dhe Gardës së Republikës, nëse kanë përdorur aplikacionet Sky apo EncroChat. Urdhri shoqërohet nga formulari për katërs dhe është pjesë e masave të marra lidhur me procesin e vetpastrimit të policisë. Në konsult me Berishën, deputetët që mbështesin me protagonist Nokën e Vokshin, tenduan të vënë zjarrin karrigeve pirg në kuvend, çka u ndalua nga garda. Policia mbledh provat dhe çon çështjen në SPAK me akuzën e shkatrimit të pronës me zjarr, për të cilën deputetët rrezikojnë deri në 5 vite burgim. Kryeministri Edi Rama ka inspektuar në Shkodër projektin për termoizolimin e fasadave të 55 pallateve në bulevardin e qytetit. Rama veçon se do të përmirësoj jo vetëm anën estetike, por dhe do të ndihmoj qytetarët të kursejnë energjinë. Spitali Skraparit po shkon drejt mbylljes pasi prej vitesh mungojnë mjekët specialistë dhe aparaturat mjekësore. Për 12.000 banorë të zonës punojnë me kohë plot 2 mjek që e kanë kaluar moshën e pensionit dhe 2 mjek të tjerë janë me kontratë. Me operacionet toksore izraelite në Gazën Jugore kanë nosen nga një skenare dhe më djallëzore. Larmi ngritur nga OKB është dramatik, teksa thotë se Izraeli parashikon që të përmbyt tunelet e Hamasit.